Xhirimet në vazhdim janë bërë në bashkëpunim me zyrtarët e Policisë së Kosovës. Personat e paraqitur në këto pamje janë plotësisht të pafajshëm, përderisa të dëshmohet e kundërta me vendim të plotfuqishëm të organeve të drejtësisë. Është raportu një se katër persona po dojnë me vjedh një kombi, vetëm si informatë të shohim tash çka ka. Alfa Kontroll Charlie 10 një. Edhe njësia civile Charlie 7 atë janë në drejtim, edhe unë së bashku me njësi, jemi në drejtim gjykatës së qarkut. Në rregull, për një minutë veç arrim te vendi i ngjarjes të shohim. Gjitha gjela të shohim. Na ikën dikaj. Charlie 7, Charlie 7, i kem persona në ndjekje, janë drejtim te hotelora jam. Me të Bajraktar janë drejtim të dalë. Të dalë në rrugë të UÇK-së, në rrugë të UÇK-së, në rrugë të UÇK-së. Charlie 7, dy persona, njoni me kapel, Or në drejtim të rrugës, mu kthehet prapë te, te marka dikun kthehet aty. Qa të hinë, qa të hinë, qa të hinë? Ku nalë? Të! Të më ikë. Shën të! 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 Sa mrap, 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 mrap. Shti dur poshtë, shti dur poshtë. Tri. Ka vazhdu ka tre konë që përpjetë, me siguri del ka muzeu në të Kina i sa? Ha? Thik, armë. Zëre i komë. Qa kishtu? Alfa Control, Charlie 10 Një nën prej personave që kemi arrestu, unë me një koleg, edhe jenë drejtim stacionit. U nalë edhe tjetrin e kop. Edhe tjetrin e ka kop, Charlie 7. Charlie 7, 10 ne. Na jemi këtu te komuna, veç një person e kemë të arrestuar për momentin. E, a kina informatë, shtesë, apo kina nevojë diçka? Rregull, rregull, edhe një kina na koleg që reklama Prishtina 5 me transportin të stacion. Po vetëm e kanë në kom, vetëm e kanë në kom dhe të rrugën, të rrugën. Në rregull, sa është ta kthejnë konfirmim. Na kanë një kono qënë? Sa vetë një konë? Sa vetë i konë? Sa vetë një? Ha? Ka shku, ka shku vetë tjetri. Që shka emrin ai? Hej, që shka emrat ata? Zia, sa, nuk... Pse, si nja qa? Kthehemi stacion, merru me procedura tjera. Edhe të shohim të në që ka ndodhë. Charlie 7, 10 një. Vazhdo, vazhdo. Për momentin, ky nuk po deklaron kurgjo, nuk njeh kurkan, me që din që jenë kon tre persona. Në rregull, jem drejtim stacionit, takohemi atje. Hajde. Ha se kena më shku në vendngjarje që atje ku kanë dashë me vjedhë që atë kerr, të këqyrim që po po. Sipas ta gjasë që të kanë dashë me vjedhë një prej vetura. Të shohim çka kanë mund, çka kanë dashë me bo. Nështë që të kerrin Peugeot përballë gjykatës. Mm. Ma kemë dhe persona që po më doket sipas gjitha gjasë, mund në konë këta. Në kusht e vetura. Seni, më Rahman, si e Rahman? Qa është pyetje me qëtë vetura? Se peke veç e që lëmna po. se është në gonomi dritë, se shkon... Mos e prek mo, mos e mos e prek mo, mos e A keni vrejt, a ju kanë vjedhë diçka? Po, se për Një në dritë veç e shtrëngova. Po ja, pse, pse ke, pse ke prek shaq? Hajde. Që vishë apo edhe këto ishin mu mundu me që më të u, po Ato kanë- është është ngaj, ato kanë- s'kan vjedh. Po. Dy ato s'kan qenë më. Mirë, mirë. Ata dy, dy prej tyne i kemi të arrestuar, Po. që i kanë që i kanë gjetë tu i vjedh, që tu i kemi gjetë, që tu i ikën. Po. Edhe njëra ka ik, po gjinet edhe, s'është me rëndësi. Diçka tjetër, ajo kanë në kerr, i kishë marrë? Po do, brenda s'kan qenë. Kerre tjera, kështu e kështu Jo, këto tjera si këshera, valla, pa. Veç këshera s'kan gjujt. Forin e e kanë gjuajt 100% tu ikën. Charlie 10 ne, Charlie 4 7. Charlie 4 7, jem këtu në vendngjarje, është një Golf njësh, cilët ja kanë e, marrë një farë, është edhe pronari jemi të kontaktu me pronarin. Mundësisht hajde në vendngjarje të bëjmë fotografimin edhe ekzaminimin e vendngjarjes. Është vendi ngjarjes, Është rruga e Vushtrrisë përballë gjykatës së qarkut ose që lidhet me rrugën Ilaz Agushi, në udhëkryq këtu jemi. E, tash po shkojmë deri tek një kombi që dyshohet që është e tyne. E të shohim nëse është vendngjarja apo është largu. Sipas burimit, sipas informatës që kena marrë nga qytetarët, thotë se është kombi i parkuar tek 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 lokali po, kur të arrijmë në ngjarje. Sipas gjitha gjasave kombi po vrehet, dikush është aty të prit, të shohim është taksist apo është çka po të bëjmë me ta. Që po dalim pak edhe bisedojmë me ta. A, a ju kujtohet pak ma herët, a u konë dikush do djelë të rija, në hiq të, a kam prit? Ja dy djelë të rinj, është në një kerr, në një kerr të mirë. A, a janë konë këto, a kam prit? Koleg, patron me rënë dyshin, rrugën Haxhi Kalivja 50, dhe drejtori shtetit për momentin, duket të s'kan A ju, a ju keni, a keni vrejt në një dy djem, tri, a ko, katër, pra s'është dy, tre, a katër. Dy kanë qenë. Po? Ata më herët po ketë punë, pa jena pa katër vjet, po tjerë tha boto, e tha nuk kom vjedhë dini që të vjedh, dhe moni erdhë njëri, bënë ma me të biseduan, ishte plotën nga tjera nuk lutën me të moni mora ka një ose në një, ja që të njëri, me ta. Dy do më thonë janë shku për Podujevë, a? Njëri që po të pas të Në dorë, a? Një qanë, po? Ne. Avde, merë që të shënime, mos më të. A ke arrit vendngjarje, 4-7? Jom të kjo vetura ka, po mundësisht merr informata apo dihet me çfarë Sipas informatës këtij që i ka pa një Opel Omega, i ka marrë i ka çu drejtim Podujevës. Se, nëse është e vërtet këtë kjo e ka stopu dhe i ka marrë i ka çu anën. Në rregull, kontakto me njësitë Podujevës edhe e japim këtë mesazh të ndalin atë veturë. Në rregull e pranu. Alfa Control, Alfa Control, lajmëro për Charlie 47. Vazhdo, vazhdo. Mund se sho, sa ma shpejt, njofto stacionin e Podujevës, një vetur Opel Omega ngjyrë e hirit, por në drejtim Podujevës, ajo vetur i ka marrë personat me transportu, personat e dyshuar që dyshuar se kanë kry këtë vjedhje. Dik, çfarë ngjyre Opel Omega? Ngjyrë hiri, ngjyrë hiri, tabelat nuk din për momentin. Pranova koleg, me njëherë të njoftojmë. Në rregull e pranuar edhe.